Data 16 qershor është dita e fundit që vë para përgjegjësisë nxënësit e arsimit nëntëvjeçar për të shpalosur në testim atë çfarë kanë mësuar për këto 9 vite. Provimi i matematikës këta fëmijë ka vënë përpara një përgjegjësie më të madhe, pasi si një lëndë shkencore ajo do më tepër përkushtim në zgjidhjen e ekuacioneve. Pas përfundimit të tij në muajin shtator, këta fëmijë marrin një status tjetër, duke mos u quajtur më nxënës të arsimit nëntëvjeçar për maturant. Çfarë provimi keni sot? Kemi provimin e matematikës. Kjo është një lëndë shkencore, jeni përgatitur ju për këtë lëndë, a keni emocione pasi është një provim i fortë? Po, jeni përgatitur dhe kam pak emocione. Kjo është një lëndë shkencore dhe dihet që është një provim mjaft i vështirë. Ju jeni përgatitur dhe a keni emocione për këtë? I vështirë është, kam pak emocione, si gjithë tjerët. Jeni përgatitur për këtë provim? Po. Sot kemi provimin e matematikës. Keni emocione për këtë provim, pasi ky është provimi i fundit që juve ju çoni një status tjetër dhe ju bëni gjimnazist. Po, normale, emocioni është i madh dhe po, kemi pak emocione. Jeni përgatitur për këtë provim? Po, jemi përgatitur. Me përgatitjet që kanë bërë gjatë gjithë kohës, këta nxënës shpresojnë se do të arrijnë rezultate pozitive.